Ndëruar teleshikus, mirë se vini në emisionin Parrotullat që si zakonisht transmetohet përmes valve të Radio Televizionit Kosovës. Në vazhden e shumë emisionev, në një cikel të emisioneve që kemi pas, duke ja kushtu të kalumes tonë të lavdeshme, të kalumes e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, pasi që falë kësaj ushtrije dhe forcave të NATO-s neve sot jemi të lirë, une kam ftuar akter të drejt për drejt të kësaj lufte. Kemi pasur biseda me general të ndryshëm, me generalin Kudusi Lame, me krye generalin në gjithë shqiptarëve, me zotin Adem Demaci. Dërse sante kam ftuar një musafir shumë të veçant, pasi që generali Kadri Kastrati tani është në krye të forcave të sigurisë të Kosovës, pra ushtrisë të Kosovës. General, mirë se keni ardhë. Mi se gjitha, falemderit për ftesën. Respekt për juve edhe për gjithë ushtarët tonë. Falemderit. Forcat sigurisë. Du të thamë që në fillim kështu po kaloj pak prej fatit të gazetarit, po ndoshta pse 2000 vjet kemi pas ëndër që ta kemi ushtrinë tonë, janë dy institucione që unë i du, i respektoj shumë, Forcat sigurisë të Kosovës edhe Shërbimi Policor i Kosovës. Prandaj, ju qyta musafer shumë të veçantë për shkak titullet, për shkak pozicionet që e bartni, por une sonte kam dëshirë me u rikthy pak të portreti juj, të lufta juj, të shkollimi juj. Ju jeni largu shumë i ri prej Kosovës, çfarë moshe jeni largu? Me 22 gosht 1976, si 16 vjeçari, jem largu nga Kosova për të shkuar në Split, të Kroacisë në atë kohë për të filluar shkollimin ushtarak. Ka qenë kohë vështirë, ka qenë për mu personalisht si fëmi në atë kohë s'kam ditë asnjë fjalë serbo-kroatisht, kam lënë babën, nonën, familjen dhe kam shkuar për të u shkolluar. Në atë kohë baba i ndjeri thëjke që shko se në avion një kohë të kemi kuadrat tona ushtarake, sikur që kishte qenë një vizionar dhe ta kishte ditë që do të vjen një kohë kur Kosova do t'i vijnë kodrat ushtarake për luftë, për të luftuar armikun tonë shoqëror. A guxoj me bën një kështu pak një pjesë historike që du me ma konfirmu ose me ma demantu, më duke që jemi një gjeneratë njëjtë, sepse edhe jam në atë moshë. Ka qenë ajo kohë kur janë zgjedhë në zonësat më të mirë, në përshkolla, me siguri që keni qenë zonës i mirë në shkollë të mesme në atë ku, që dojshin ka qenë tendenca me i fut në për ushtrinë Jugoslave, pikrisht për shkak se shqiptarët nuk i pranojshin në atë ku. Më dhe edhe prindim ka posë dëshirë me mëqu, po një mko shumë shëndet ligi, tash jam ma i plot. A ka qenë kjo një andër në atë ku, e shumë babalarve tonë që do me thonë të shkollohen kodra tonë që edhe ushtrijat, pajiset, me djemë shqiptarë. Po, andre babalarve tonë ka qenë, sidomos babalarve që me ku kanë punuar që edhe kanë menduar që një ku do të vjenë që edhe Kosova duhet lirohet, duhet i ketë vjenë të vetë në shtri, duhet lirohet, po që si të lirohet ajo, duke pas kuadra ushtarake. Edhe unë them që babalarve tonë kanë qenë vizionarë. Ata që kanë dërgu djemë të tyre në shkollim ushtarak, unë mund të quaj vizionar për arsy që kanë ndi ose kanë para pa që një ditë do të vjen që djemë shqiptar do t'i nevojitën kombit për të luftuar, për të shiruar vendin e vetë. Akademin cilën e keni kry në Split apo pas të në Zagreb? Unë në Split e kom kry edhe në Sarajevo. Në Sarajevo. Ashtu që unë komponuar në ishë ushtrinë Jugoslave si nën oficer, dhe deri në vitin 89, kur jam vërgos. Jam vërgos me proteksin se jam e redentist, kam dhënë disa sekrete, ndaj prej njësisë ku komponuar, ka qenë divizioni 82, në atë kohë divizioni ma elit në ishë Jugoslavi, diverzant të vëzhgos ka qenë, edhe jam vërgos, jam majtë nën ditë. Më bërgë mirë për munges të argumente, ata më kanë liru që të mbrohëm liri të punoj. Mirë po, kjo ka vazhduar pastaj me jetime dhe natë e njëtën mu ma kanë dërgu telegramën që të lemruan në gjyqin ushtarak për gjykim. Mirë po, fati em, filluan trazirat në Sloveni, filluaj lufta një farë mënyre edhe u pështova të mashtu prej këti gjykim për ushtarak.
Kur je Burgos, këtë qenë Sarajeva? Jo, kur jam Burgos, këtë qenë këtu në familjen tim, edhe më kanë natën, më kanë lidhë, faktikisht. Policia Ushtarake. Policia Ushtarake Jugoslave, dhe më kanë dërgu në Beograd, prej Beogradit në Split, ku edhe kam vujt, dhe pat, kam qenë paravurgim. Paravurgim. E, cilëtë oficer në dhe më thonë përgjësi shqiptarët kanë lanë për shtypje me siguri e taku me të ndjerin të një generalin Tom Berisha, ka pos një grupe oficerve veqen kanë Burgos, që se të kujtuat zbashku me Femi Ladrovcin në vitet 86. Me ndjerin Berisha jem takuar shumë herë. Me shumë herë jemi takuar, shumë takime kemi pasur, shumë herë kemi biseduar se si duhet të organizohemi. Ne kemi pas edhe një shoqat oficerve në Kroaci. Edhe jemi takuar kohë pas kohë me shumë. Se cili qytete ka pas përfaqësuesin e vetë dhe kemi pas takime kohë pas kohë. Jo të rregullta, po jo ma gjatë se 2 muaj nuk ka ndodhë që në mos takohemi. Dhe çdo herë ka qenë tema e bisedimit ka qenë si do të përgatitemi, çka duhet bëjmë si e prurë ushtarak për Kosovën. Gjithashtu, unë kam qenë si përfaqësues i regionit aty ku kam punuar dhe ku kam jetuar, dhe çdo herë jemi takuar edhe jashtë. Jemi takuar me ministrat mbrojtës në atë kohë të qeverisë Kosovës, edhe jemi takuar me një oficer i cili në atë kohë ka qenë si koordinator i jonë kryesor, një kolonel amerikan shqiptar, i cili çdo herë ka koordinu takimet edhe me qeverinë në ekzil në atë kohë. Muharrem Maralusha ka pasen koloneli, dhe ai ka pas një afërsi edhe me ish kryeministrin Bujar Bukoshin, kur çdo herë ne si prur ushtarak, 720 kemi qenë listë në atë kohë, ku mbi 500 prej tyre, sa unë e kom informatat, kanë nënshkruar që nëse ndodhë lufta në Kosovë, dhe të përgjigjen luftës, dhe ajo ka qenë një shumë pozitive në atë kohë që e prurët kanë qenë në lëvizje, kanë qenë në pregadje, dheri vitin, dikon vitin 94, kur si pas informatave në takimin e fundit që kemi pas në Augsburg, Gjermonis, ku Muharrem Maralusha në ka thonë decidivisht që qeveria nuk dëshiron që të fillon lufta atje, edhe ne jemi shpërdarë se si në rrugën e vetë që mendojmë për të armën tonë, për familje tona, që të punojmë se cili ku punojmë. Mirë punojmë në atë kohë kam qenë në shtu i Kroate, edhe unë kom pas venën e punës, mi për shumë e prorë kanë pritë, kanë qenë pritje që të marrin një ftesë për pregaditjen për fillim në luftës Kosovë. Se të temë vërtetën, ne gjitho herë kemi bisedua dhe kemi ditë që pa luftë Kosovë nuk pështanë. Mirë, po kjo ka qenë strategia e Serbisë që mështë hapë fronte në disa drejtime, po të shkon një nga një të hapë fronte si që kanë ndodhë dhe në Sloveni, pastaj në Kroaci, pastaj në Bosne, edhe në fund të erdhe rada Kosovës. Oficerët shqiptarët që në atë ku kanë qenë në armatën e Jugoslavisë, edhe këta në Bosnje, shqiptarët, po edhe në Kroaci, faktikisht në bazë të dokumentat të informacionit, jo në pozicionu direkt, do me thonë, kanë morë anën e Kroatve edhe të Bosnjakve. Ka qenë kështu? Absolutisht, po. Prej kanë të veshtrimit sotëm, kur e keni parasysh atë vullnetin e malë të këtyre oficerve, tendencën e Tom Berishës edhe të shumë prej juve. A mendon që në atë kohë qeveria në eksil ka bon pak, ose shumë pak, ose fare, që nuk i ka grumbullu këta oficer, ju po thoni se 500 kanë dhonë në nëshkrim që ne jemi të gatshëm të futemi në luftë. A keni qenë si jetim në farforme, pa për kujdesje shtetnore? Ka pas organizime, tema ashtu, si pas shtete ku kanë jetua. A më ju institucionale? Jo qaqë shumë institucionale. Unë e kam marrë pjesë 2 herë në takime, ku kam marrë pjesë edhe Bujar Bukoshi në Gjermoni. Mirë po, ka qenë një teori e thatë, por asgjë praktike, asgjë konkrete, që të thuet po, pregadit në bëni planet ndryshme, që në momentin kur ne mendojnë që duhet të fillon luftën në Kosovë, ju do të jeni të ftuar, ju do të angazhohen drejt për drejtë në fushat apo specializime të ndryshme që ne kemi pas. Dhe një farë mënyre, po të them, prej 94-tës humben
kontaktet. Hupi vullneti i oficerve shqiptar. Edhe faktikisht në fund ndodhe ajo që ndodhe, që se ka prit askush, që një numër shumë i vogël. Shumë i vogël i shqiptarve, i oficerve u kryqen në luftën e Kosovës. Që Kosova apo ushtria shqiptare ka pas shumë nevojë për kuadra profesionale. Unë e kam të njëjtën pyetje për juve kur e kam pyetë Agim Çejkun. E të njëjta pyetje shkon edhe për juve. Cila ka qenë arsyeja që ju u kyçt pikërisht me UÇK-n, me këto struktura që de facto në aspektin ushtarak kanë qenë totalisht pashkolluar, të papërgatitura, edhe përgjigja Agim Çejkut ka qenë se unë ju më kyç me këta djem vetëm për një arsye, se kam po që këta e kanë prej me. Do më thonë, e kanë prej me me luftu për lirin e Kosovës. Tani, je krenar që dhe ti duke qenë një oficer i shkollum, ju ke bashkan gjitë një krahu që në aspektin luftara kanë qenë të pa shkollum, e ke po seriozitetin e këtyre djemve? Unë jam shumë krenar, jam shumë i lumë tërë që mu ka dhonë mundësia, si shqiptar në anë parë dhe si oficer në anë dytë, që të kyqë në rrushtrisë qëntarë të Kosovës, të kontribuaj aqë sa kom pas mundësi, e të ju ndihmoj këtyre djemve të cilët e kanë fillu luftën, deri atëhere edhe ma vonë e kanë barën kryesore të luftës. Edhe shumë e vërtet, edhe unë pajtojnë absolutisht që këta djemve kanë pas për i me. Edhe njërë nga ka duft që thashe dhe përpara, jo një teori e thotë. Njërë nga ka duft njërës operativ, njërës veprim, që luftohet, punohet për me kriju një ushtri. Them lirisht që është për të studiuar, që ushtria shqiptare e Kosovës, prej zerës, të formohet në formacionet e veta, për një kohë aq shkurt, këtë nuk mund të bën askush. Përveç se vullneti popullit, vullneti atyre djemve që kanë fillue, dhe baza ka qenë të ilegalja shumë kohë më heret, që me kohën e duhur, janë formuar njësitet, janë formuar zonat, dhe faktikisht në fund të i falendrua edhe NATO-s, ne dolëm fitimtarë. Do rikthehemi edhe një herë tek Kroacia, para se me hyjë në Kosovë. Ju keni pas në atë kohë një këshill emergjent në Kroacia. Ka qenë kështu apo jo? Edhe ka qenë ju dhequr nga Ton Marku. Më kalzo për kontaktet e para, para përgaditjet e para, kur i një kyqë edhe keni morë vendim me u këthy në Shqipëri, pas taj në Kosovë. Me në gjarët e 5-6-7 marsit, me një herë në Pull dhe në Easter, kemi informu një këshill organizativ, ku ne kemi dhonë kujtestari, 24 orë ka qenë zyre hapur për të ofruar ndim dhe për të grumbulluar vullnetar. Ka pas shumë vullnetar, them drejten, ka pas prej argentarve, ka pas prej bukpjekzve, ka pas prej punëtorve të krahët, ka pas prej disa oficer, them disa jo të gjithë, që kanë shprej me njëherë ga dëshmërin për të ardhën Kosovë. Kryetari i Unionit Shqiptarëve në Kroaci ka qenë Ton Marku në atë kohë dhe gjitha ato mjetet financiare që ne kemi grumbulluar në përmes tina, i kemi dërguar në Shqipëri, në Tiranë, dhe aja ka dërzue shtabit për gjithë shumë të ushtrisë qëndrore të Kosovës në atë kohë, apo njerëzve që kanë qenë përgjegjës për grumbullimin e mjeteve financiare. Në gjithashtu, ma vonë, një kohë, ne kemi pas një takim në Rjekë, takimi i Rjekës është shumë i njoftën për arsye që kemi marrë pjesë dikon rreth 20 oficerë, aty ka qenë pjesëmarrës edhe Agim Çejku, dhe Naim Aloku dhe shumë të tjerë, edhe ne jemi marrë, kemi biseduar dhe jemi marrë vesh se si, sa duhet vepruar matutje. Ne disa prej vepruar, prej oficerëve, kemi shprej ga dëshërin që me njëhere dëshërojmë që në përmes vijes të UÇK-s kyqemi, të vim Tiranë dhe të hymë Kosovë, si shqiptarë dhe si oficerë që të ndihmojmë djemëve në teren këtë ushtrisë qëndrore të Kosovës. Dhe në fund të morë vendim që Naim Aloku shkon në Tiranë, bije në kontakt me ushtrinë qëndrore të Kosovës dhe një farë mënyrë të na hapë rrugët neve ose të nafton në momentin e duhur që ne të nisemi. Dikon në prill, unë jam nisë bashkë me Binagashin,
jemi shkuar në Tiranë, na ka prit Naim Aloku në aeroport, dhe në Tiranë jam takuar me Besim Zirapin, me Hysni Ahmetin, me oficer Mansurin, po. Dhe disa oficer tjerë, me të njerën Qelen, edhe Agim Qelen, dhe faktikisht aty kemi najtë një kohë. Dhe pas asajna, unë ka marrë detyrë që t'i zgjedh djemë të mirë, djemë të shnosh, djemë të pregaditën fizikisht, mirë dhe t'i stërves për njësi speciale diverzante, ku unë e kom kryer dy, ose e kom trajnuar dy njësi në qarretin e KVS. E, kjo ka ndodhë për faktin se edhe ju keni bën pjesë në atelitën speciale të ushtrisë, në forca speciale të ushtrisë Jugoslave? Kom punuar në divizionin 82 në atë kohë, ka qenë njësia më elite, dhe më në atë kohë, përveç njësit nishit që ka qenë njësia parashutisve dhe kjo ka qenë njësit diverzante. Kom pas eksperiencë dhe kom përdor atë eksperiencën time që t'i stëndis këta të ri dhe këta të gjithë, them, bashkë të gjithë, kanë kryer misionet e tyre në Kosovë dhe të gjithë e kanë përfunduar luftën me sukses. Shumica prej tyre kanë formuar njësi speciale në për zona ku kanë pas si mision për operacione speciale dhe unë jam krenar që eksperiencët që të kanë marrë duke u stërvitur në qarret edhe kanë betur të gjithë gjallë dhe të gjithë kanë dalë sukses shumë nga lufta. Njëni prej tyre ka qenë Bekim Shyte në këtë formacion, dhe më thonë. Bekim Shyti ka qenë njëri prej tyre dhe Bekim Shyti ka qenë edhe një oficer i suksesshëm në zonën operative të Shalës, ku ka vepruar jo vetëm të Shalë, por ka bashkërënduar edhe me zonën e Drenicës, edhe me zonën e Llapit. Se po e marrë me mend që Bekimi ka qenë një Alamet djali, po i pa përgaditur ushtarakisht, ka orën nga Suedia, absolutisht, po unë... Dhe është të rëgu shumë i sukseshëm në luftë. Shumë, ato një horit që i ka marrë nga servitet në qarret, ka dhenë rezultat, apo ka dhenë fret që ai tjetë një oficer shumë i sukseshëm, dhe të ketë një njësi speciale cila mund të them që ka kryo operacionet shumë të komplikuara, shumë të ushtarakisht të fuqishme dhe shumë here e ka dëmtuar armikun edhe në thellësi. Por ka bashkë veprua të them edhe ashtu edhe me zonën e Llapit, po edhe me zonën e Drenicës. Ata kanë qenë pastaj bashkë luftare me që të ngusht, me Murrizin, me Shkupin, që i bon një sitë speciale në Drenicë. General, para se të pës për lidhjet e juja, kontaktin me Ilir Konushevcin, dëshiroj të rikthejem edhe njëherë, tek ju keni dëgju për formimin e brigadës të Gospiqit në atë kohë në Kroaci prej Femi Ladrovcit edhe Gjeve, së një grupët shqiptarve atje? Po, kam dëgjuar, unë kam pas rastin shkoj të bisedoj me Femiun dhe mirë po në atë kohë unë isha e kyqën me 17-7, 1990, nitës unë veç kam qenë pjesë aktive ushtrisë kroate. Ashtu që unë veç e kisha, si në fillim për Istër, ka qenë misitet shumë të vogla, në atë kohë ka pas shumë ushtri në pull, kem pas dy togje, ku një në togë unë e kom më dheqë të ushtrisë kroate dhe unë e kisha detyrë në formacionet ushtrisë kroate në atë kohë edhe për atë arsye unë nuk jam kyqër në brigadën në cila ka qenë brigada e famshme që ceket që shumica me shqiptarë që ka qenë e formume dhe kam pas një oferë që unë shkoj atë, mirë po them edhe njëherë për shkak të angazhimet mia në ushtrinë kroate në regionin e Pullës, unë nuk jam kyqër në atë brigadë. Edhe kur folëm ma përpara për atë mos për kujdesjen institucionale edhe pikrisht për atë shkak erdhe të konfrontimi, pastaj u shpërnda kjo brigadë edhe Fehmiu kaloi në Gjermani me Gjeven, pastaj në putë në Kosovë. Kur keni ardhë në Tiranë, më ke thonë që jeni kyç drejt për drejt me Ilir Konushevcin. Qa keni bisedu me te para se të futëshe në brenda në Kosovë? Fillimisht, unë jam të takuar me tashë dhe maherët me prorë të ushtarak që veç kanë qenë pritje, Besim Zirapi edhe grupi, them, 7 të oficerve, ka qenë Naim Aloku aty edhe kemë post takime të rregullt, takime ditore. Mirë po, unë jam të takuar edhe me Ilirin, ku kemi biseduar, mu më ka interesuar shumë për organizimet mrena në Kosovë. Sidomos, kemi biseduar shumë për zonën e Llapit, për arsye që vendlinja ime është Podujeva,
Dhe mu më ka interesu organizimi, se si ata djendë mrena që janë, a mund me veprua, si janë të organizuam, a kanë armatim, dhe shka, qëfar nevoja shkan në përgjësi. Nevoja më madhe ka qenë e prorë të shtarak. Njerëz oficer që din fillojnë të formojnë celulat e para të kësaj organizatë u shtarak, apo kësaj zonet e mashtu. Dhe them drejten, gjithashtu ka qenë edhe kanalet e armatimit. Ju e dini që Iliri ka qenë shefi logistikës dhe ajo marë me armatim. Dhe kemi biseduar në përgjësi me, ati ka interesu se mendimet e mija, se si do të formohen njësitet, si do të, sa do të zgjatë lufta, si do të shkoj, a do shkoj si Kroacia edhe në Bosne, apo do të jetë një luft ndryshe. Biseda kryesisht rrëth luftes. Pastaj, ju ishtë taku me Ilirin vetëm një ditë para sajtë vritej në Tiranë. Po, ishëm në rrugën e Durrësit duke hangër mëngjes, edhe më tha, mos u largo, rrinë Tiranë, unë nesër u thejnë veri, një kamion armë kam për ta dërguar deri në Kufi, dhe pastaj për ta përcjellë matutjen e për mes kanaleve për Kosovë, dhe posa të kthehem, një përgatitjet janë bërë gjitha dhe një të shkojmë dhe të hymë Kosovë. Por, ju e dini, fatkesisht në qatë rruga i u vra, dhe pas taj ndodhe vorrimi tina, dhe pas vorrimi një komplet grupi i 7 oficerve me përcilin ushtarë që i kem pas si vullnetarë, edhe ata ushtarë unë i kom përgatitur, gjitho oficeri ka pas dikon prej 7-10 ushtarë për të siguruar në një farë mënyre oficer që nëse bjen prita, po nëse lëftohet në hymjet në Kufi, që ti jenë si mbrojtje. Dhe pas dhe ditën e me njerë kemi hymë Kosovë. Ju keni qenë në vorrimin e Ilirit atë ditë në Tiranë, edhe ne për televizion suedisë po e dhomë për herë të parë, kështu në pamjet në këtë emision, kemi qenë e vetëmja kamerë që kemi filmu vorrimin edhe që kemi bo një emision në televizion suedisë për Ilirë, kënu shefëcin dhe vrasin e ti. Kure mu revesh që është vra Ilirë? Në mbramje, atë natë, apo... Ne në mbramje, erdi Bisin Zërapi dhe na mblidhë, na të bëjë në Tiranë dhe na dha që të lajmë. Të keqë ashtu që ne u prekëm shumë. Unë përsa që rërësi e njëfja personalisht edhe pseudonimin Daja, ma ka dhonë Ilirë Konushetësi. Dhe kom qenë shumë e jafë me tonë, shumë herarë në Qerret, më ka vizituar duke një stërvitur këtër njësi speciale, shumë herë kemi dollë, kemi hangër më nxes bashku, shumë herë them, si tashë dhe më herët kemi viziduar për temat ndryshme, ama gjithat të fokusuar në luftë. Dhe unë u preka shumë, dhe më ka dhimë jashtë zakonin shumë, ka qeni njëri i hata shumë. Edhe intelektuali madhë dhe... Edhe intelektuali, edhe patriot, edhe njëri vizionar, njëri që ka folë gjdo herë për pregaditit e ti e luftes, pregaditit logistike, jo aty për aty, po ka pas plane, ka pas vizione për 2, 3, 4 vjetë, se sa qka duhet bëjë, ka pas në aspetin, ka pas edhe kapacitete intelektuale, si se për jo që ka pas edhe një hori, jashtëzakonisht moja, për luften, për logistiken, për gjëra që luftes më vonë, gjitha ato ju kanë shfaqë si nevoj, ato që ajtë në atë kuj ka biseduar, duke më të parasysh që ajtë ka pas shkollë shtarake. Ju keni hynë pastaj në Kufi, me cilën datë keni hynë Kosovë edhe so veta keni qenë? Këto hyrjet në Kufi për një arsye më interesojnë gjithmonë, se pak njerë zedin që mas pari po të kalosh në për atë rrugë ka qenë diqka shumë e ranë, që sot veç mund të imaginuat me makinë me ranë e ka qenë e pa mundur limon në kam, në ne. Në ndë, zona Kufinit ka qenë jashtë zakonisht shumë e rujtëne prej forcave speciale të ushtrisë Jugoslave, prezi. Dhe unë mendoj se gjdo njeri që ka kalu Kufinin, Kosovë, Shqipëri në atë ku,
ka hyn drejt vdekjes, a është kështu? Ka qenë 100% e vdekun, po ka thonë po hymë. Qështë e keni kalu kufinin, sa veta keni qenë? Absolutisht, çdo njeri që ka hynë atë kohë në Kosovë, a i ka mendu që në kufin do është ta vritë. Se tash plët njerëz bojnë hajgore, e qujnë atë, do me thonë, se harrojnë sa njerëz gjënë vro, sa ushtarë të unë vro në kufi. Shumë i mbra, shumë komandant i mbra kufi. Edhe ato kemi, e kemi pritë edhe, edhe ne si grup. 57 veta kemi hy në Kolon, 2 ditë masi që vro Iliri, ne i ministri i Tiranës. Edhe faktikisht kemi kaluar në përmes maleve të Pashtrikut. Unë kujtuar shumë mirë në orat 8 mbrëmje kur jemi bo Kolon për Monis, ka qenë një shi shumë i madhë. Por duhet të kthehemi disa orë më herët. Ne një ditë më herët u nisëm mirë, po për shkaqet atij terrenit që është shumë i thyrë, shumë edhe shumë i rëndë, ne u detyruam që të flajmë në male. Për arsye që koha që ne llogaritshëm nuk na arrike që në mëngjes herët më rrim në vendi ku në destinacionin ku duhet më rri. Dhe unë të gjithë natën kemi flajt në qiell, në shi, dhe kujtuar shumë mirë që me disa kolegët mit, ja kemi pështetë shpinë njënjë tjetërit për të nëzirë bëbrekt, për mas uftofor, se s'kem pas as batania, s'kem pas as dhe tesha e shumë jo, se nuk e kemi lograjt që të flajnë malë. Mirë po, nesrit fillu me ko, unë nesëm shi, ata shumë, dhe kemi leviz në kryet Kolonës, ka qenë Kadri Veseli, ka qenë Hashim Thaqi, dhe ata e kanë pri Kolonës për të hyrë për arsye që i kanë ditë edhe kanalës e ka dhe të hymë. Të gjithë kemi pas qonta në shpinë. Të gjithë kemi qenë të ngarkuar me revole, jo vetëm për veti, po edhe 10-15 për shok në frantë. Tonë, unë e kom pas edhe telefonin satelitor në qonë, kom pas disa pajisit mijat që i kom pas ushtarake dhe kjo të tregon që shumë herë rëshqetëshëm, shkoj shumë ka 10 metra zhag edhe nuk e dishe ku kje shokun për para, për arsye që nuk uzeshëm dhe shumë as drita, po vetëm dushë të amaj shumë me dorë. Dhe egziste ke rëzikë shumë i madhë që të humbëm Kolonën. Ashtu që për arsye që ne e kaleshëm shumë ofër bazave dhe karaullave të sërbe në atë kohë. Edhe ka qenë shumë vështirë. Unë e di kur kemi ardhur në Drenos të Trahovecit, shumica e njerëzve i kanë pas kont varr, për arsye që ndoshta se kanë pas edhe eksperiencë për sigurinë e kontit, unë i kam pas qisën të mira dhe për mos ka pas të lashe mirë, por shumica e tyre kanë pas kont varr. Më njëherë mjeku ka dosh të intervenoj dhe t'jau lidh me fasha dhe t'i mjekoj për arsye që me të vërtet ka qenë një ecje shumë e mundeshme, shumë e gjatë, edhe them drejten, unë, baba janë ka qenë luftë, ditë vëtënore, ka qenë me Gjermantë. Edhe theke i ka ndodhë shumë herë, ka ecë dhe ka fjetë. Unë si ri, s'kam besurë, mi ato këmë përjetu vetë. Ashtë që shumë herë e këmë lutë, në vetën e këmë lutë Zotin, të takovim me Sërbikon, të luftojmë vetëm të pushojmë një orë mos të ecëm. Për arsye që them, ka qenë prej ora 8, deri në ora 8 mëngjes, 12 orë, pa nalë me 30 kg në shpinë, plus armatimin që kem pas, armatimin, po më dhe unë e kom pas një mitralez 7.62 mm, ka qenë shumë vështirë. Në Rahovec, pastaj keni qëndru 2 ditë, apo sa keni qëndru që jeni morë me ushtrime, se në atë ko numri vullnetarëve ka qenë jashtë zakonisht i madhë, mas në gjarjes të prekazit? Në Rahovec kemi qëndru 2 ditë, edhe kemë pas për detyrë, unë dhe disa oficer tjerë, që të trajnojmë të rritë vullnetarë. E di që dikon rrët 200 vete kemi rreshtuar edhe kemi shkuar në kodën e Zatriqit. I kemi dhonë një rritë e parën me nahjesë në 60 mm dhe armët antitanks. Atëherë u duftë në grupet vogla me shpërnda, me i stërvit, me i dhonë një rritë e para se si vepranë, apo si duhet gjuajtur me armët antitanks për mjetet blindurat Tenka dhe Praga e mjetet tjera blindurat që ka pasë formacion e ushtria Jugoslavë në atë kohë, dhe gjithashtu edhe me nahjesë si 60 mm për arsye që në atë kohë
UÇK-ja nuk ka pas minaresa kalibër më të madh. Por ai ka qenë edhe aty e kemi dhënë një rritje të para në këtë armë. Gjithashtu ka pas edhe mitraljezi M84 i prodhimit jugoslav 7.62, ka pas edhe një 12.7 mitraljez ku edhe aty kemi dhënë një rritje të para se si duhet vepruar, si duhet montuar, shmontuar, pastruar, mirëmbajt. Dhe këto kanë qenë ato detyrat e para, them, në teritorin e Kosovës si oficer detyrat ushtarake. Para se të kalojmë me marshute në ju, ardhja jote në Likovc, pastaj vazhdimi drejt vendlindjes tane, ato, më lejo të bajnë një pyetje. Ashtë përfol shumë në opinion, disa kolegë tu, për shembull edhe kolegë të mi gazetarë, po edhe oficerë, në mungesë të prapanicës, shpesherë thonë që na kanë pengu, për shembull, ne oficerëve të shkollum, na kanë pengu me hynë vje në frontit, ndërkohë që ju thoni që ata që na kanë pri, kanë qenë kadri veseli, edhe ashen thonë që, sincerisht, ju ka pengu dikush me hynë luftë, sëpse ti je hynë, Agim Qeku ka hynë, Aj Maloku ka hynë, Bislim Zyropi ka hynë. A do ishte ma e ndershme me thonë këta njerëz që s'kena mujtë me shfajcit për masë dhe s'kemi guxu me hynë, apo me thonë, ju kanë pengu sincerisht, apo e kanë di vetën krenarë kur keni ardhur në vijën e frontit? Them sincerisht, askush asken se ka pengu me orën Kosovë. Nuk është e vërtet, kush do që thotë, që mu ka pengu dikush me hinë Kosovë. Por kundra zi e kanë mirë prit, shumë prej Hashim Thaçit, prej Kadir Veselin, atë ku që sa dyti kom njoftë, po edhe ma vonë të tjerët. Ne them vërtetën kur kam marrë llap, po të përgjigj lidhje me këtë pyetje që ju bë, un jam munduar prej lloqit me marrua e pror oficer. Për arsye që më kanë vyet ata. Për arsye që janë kontë domosdoshëm për fillimin e ngritjes të nisiteve të ushtrisë qendrore të Kosovës. Jo vetëm për të prur vullnetar, por u duft planet e trajnimeve, u duft t'ju shpjegojmë artin ushtarak dhe luftarak të rive që s'kanë qenë as ushtar kur, ta përdorim pushkën, si të përdoret ajo, kur të përdoret, si ligjet e luftës, të trajnojmë për rregullat e luftës. E shumë çka është duft, ne jo kanë nevojë të ushtarë, oficerët ushtarak. Dhe nuk është e vërtet që shumë, edhe në kanë dëgjuar që mua nuk më kalon me hi kjo, apo në, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Çdo njeri ka shumë vjet si shqiptar, si njeri që ka lindë Kosovë, edhe në fund funit, edhe babalarë tonë, kanë, që të cikë edhe më herët, në kanë dërguen në shkollime, se kanë posë një vizion, kanë qenë vizionare, kanë posë një qëllim vetin, se një kohë ndoshta do t'i vyjnë Kosovës. Edhe unë them lirësht që nuk po shprejnë asë sigur jo, po po them që ai që ka dashur në orë parrotlla po flas. Unë ai që ka dashur në orën Kosovë, ai ka mund të gjen kanalet për marrën Kosovë. Sigurisht tu Agim Ramadan. Unë vetëm një rast po ta them. Po një rast po ta them. Unë para se me hin Kosovë, jam takuar me Ahmet Krasniqin në Tiranë edhe ai mu ma ka ofru një letër informacionin e Ministrisë të Mbrojtjes edhe ka thonë ti mvyun këto. Ti do të rresh me mua edhe je njëri që duhet jesh këtu afër meje, unë e këmonë shumë falënderit, lufta është Kosovë, jo në Tiranë. Unë jam nisë me shku në Kosovë, edhe në Kosovë do të hy. Edhe kjo ka qenë qëllimi jam, edhe qëllimi shokve tonë. Ma vonë jam kyqë, si që të sekte dhe edhe e pror tjerë, edhe Agim Qeko. Edhe të gjitha ata që kanë dashtë me hi, kanë mund me gjithë lidhet edhe kanalet për me hi. E kanë ditë, u kanë qenë kontakt me mu, shumë oficert nga Gjermonia, nga Kroacia, nga Slovenia që kanë marrë kontakte me telefon. Edhe në e këmë thonë aty në haftas, e janë të unë në zonë. E ja këtu në vynë oficert. Po, dikush i ka gjithë arsyet për me arsitue masarën dhe vetë që nuk i kanë lanë, do kanë arë besa dherin Tiranë, dherin dërse dhe kanë bëdo ca fotografi me uniformë dhe janë këtë në mrapa, mirë po, nuk, aja nuk qëndronë. E data, dhe më thonë, tha që mas vrasjes të komandantit Adem Jashari, e të kujtuat data, kur kemë rritë në Likovcë? Data sakt nuk më kujtuat. Mirë po, nëse marëm parasysh
dikon ka qenë, ka mesi, ka mesi i majt. I majt, po. 98-s. Rërësit se në qërshurë, pastaj filloni me krimin e brigadave në zonën e Lapit. Po. Sa keni qëndru në Likafës? Likafës kemi qëndru vetëm një natë. Dhe aty u majt mbledhja shtabit për gjithë shumë. Edhe ishte e raport që ti vijen Drenicë një jetanës kështë qenë? E raport. Veç si fëmi ke dëgju për shemull për Drenicën, kërë bon darja pikresht në vendlindjen tane në Podujevë mes Shaban Polluzhes edhe Fadil Hoxhes? Baba jam ka qenë... Baba jam ka qenë disa herë në odhen e Shaban Jasharit. Ka qenë... Aj mum ka të reku në atë kohë që e ka vizitu edhe me vlanë të madhen, që aj është gjallë, lo? Ata kanë qenë në odhen të vinë edhe kanë nejtë. Kanë dëgju, po mirë, por nuk kanë qenë personalisht atje. Një natë kemë qëndru aty, ka ndodhë mbledhja, është majtë mbledhja shtabit përgjithshëm, ka qenë aty edhe Hashimi, edhe Kadriu. Edhe aty ka ardhë Rustem Mustafa me një lëzim me qastinën, edhe ata janë ardhë pikrisht me marë mu, edhe me vazhdu bantutje për rrugtimin tim drejt vendinjes time, drejt Podujevës. Edhe pastaj, ashtë bajagin një rrugë gjatë prej Likovcet që keni arë në Lapë? Ka qenë rrugë gjatë, ne kemi arë dhere në Shlenë. Në Shlenë kemi bujtë ty netë dhe pastaj kemi vazhduar me një traktor, të drejten që nga 8 mramje, dhere në 8 mëngjes kemi dhëtuar. Më kujtuat mirë paprikolisë, vetëm dhe kokë traktorit, kemi qenë 3 veta. Ajo ka qenë një kosh mbrapa aty ku sot i shof i bartin baktin me i shit. Aty ka qenë një batani, aty jam mull edhe aty deri në vendinjen time në fshatin Katunisht. Dhe armatimin e keni vendosë aty? Absolutisht, dhe armatimin e keni vendosë aty. Une mund të thënë që në uniform kam shku në vendinjen time. Nuk e kom hjek uniformen edhe me mu ka qenë rejmi edhe ka qenë kjoj lëzimi. Dhe aty jem takuar me përherë parë me njështë ilegale që kanë qenë në zonë në fratirë të lafë. Para se të kalujmë të takimi me njerëz të luftës edhe të ilegales, dëshiroj të pysë për një diçka, me qenë se dytë kemi qenë mërgjimtarë, edhe ma ke thonë në diçka shumë t'jashtë zakonshme takimin tanë me babën. Po e them këte sepse une kam taku përherë të parë për ndrit e mi në bas 8 viteve dhe e marrë me mendë qëfar emocionë është i kryu e njëriut. Ti erdhe edhe shokë të propozun që me shku me u taku me babën ta në Podujeva. Ka qenë kështo? Po. Po ti tha që baba le të vijet e une. Si ka qenë takimi me babën? Të ke marrë parasirë që pikësh Afrikë, mos po më shetë dikush më shpëllem forta sërbisin gjithkunde për Podujeva. Une propozova që ata shkojnë të silin babën dhe takuona me temas shumë viteve. Edhe... E dinte baba që... Jo, nuk e dinte. Deri ka ardhë në shtabë. Jo, deri ka ardhë. Ata i kanë thonë që po të vyën i zotë i shpisë, një shka ka më konsultu me ty. Edhe kur u takuam, unë isha në uniformë. Ishte emocionale edhe filloj me qajtë. Tha, ku me ndu edhe jam friguv, tha në vërteta që nuk vjenë. Tha, mas i po të shofë në uniformën shqiptare, tha, edhe me dikë, thale që thashtë, nuk kam tjetër dëshirë, njëtë. Edhe ka qenë prekse, ka qenë emocionale dhe ka të regu ato që ka thashtë edhe më heret. Babalarë tonë, vizionarë, kanë të regu djenë për me i pregadit për luftë Kosovë. Ka qenë një farë forme baba dhe shumë babalarë tjerë, kanë thotë që s'na ka shku mundi këtë. Absolutisht. Kërë kanë por në një forme në uqykës. Absolutisht. Edhe a i thatë, ta shëkom zemrën në venë. Masë ty po të shokë tu, je arë për me luftu për venën tonë, unë jam krenarë me ty, edhe gjithë mundi që e kom bërë, që o falal edhe vazhdo punën krye obligime tua. Por gjithë herë rrujë shpinën. Baba ka posë fatin me gëzut pak të në lirinë, se di që është... Po, në 2002 në ka vdekë, edhe ka posë fatin edhe ka posë... Ka qenë shumë i lumë tërë, 90 ka jetue, edhe qdo herë ka thonë, duhet të jetoj vetën sa të shëllirin. Vendosja e juj në zonën e Lapit, fillemisht ju
fillut me kriju logistiken, cilat mos a ndërmërt, u takut me Remin, me... Fillim ishtu takua me komplet njërës të ilegales. Mm. Edhe bisedu me Remin, me Latën, e bisedu se si... si unë fillim ishtu pyta ta, qka ku jemi, qka qfar armatimi ka, qfar plane shka zona operative e Lapit dhe në atë ku akoma nuk ishtu nda teritoret. Teritorit i ndalë ma vonë. Mirë po, në atë ku u mërke si dufke të fillohet prej fillimit, celulat e para të formojnë njësitet edhe ku të fillojmë. Bashkarisht me gjithë shokët, vendosëm dhe me zonë operative Shales, që duhet fillohet nga dikon. Dhe zgjidhëm vendin Zabërgjë të Shales, atë e fillohet të formojmë njësitet e para, të formojnë një qender trajnimit, mas pari. Dhe vendosëm që njerëz të ilegales, ata djemë të ri, që kishin kryu punë për para shumë, ti unë t'i marrë ndorë dhe t'i stërviti, si komandant skuadrë fillimisht. Që vullnetarë tjerë kur vinë, atë mësimet e mësura që ta, ata i morin prej me t'i bartin të regrët të ri. Mirë po ne, fluksi i madhë ishte në atë kohë. I njerëzve, ne s'kishëm infrastrukturë fillimisht, s'kishëm armatim, s'kishëm ushqime, dhe s'kishëm faktikisht as uniforme për ta. Edhe fillimisht ne filluam shtabi zonës, bëjmë plane, filluam nga logistika në rëndë parë, sigurohet ushqimi, sigurohet veshmbathja për ata ushtarë, sigurohet armatimi. Edhe dal nga dal në tjetër të trajnojmë të rritë, mirë po gjatë trajnimeve ne i dërgojshëm shpe, i mëshëm kontaktet, dhe qysh u ngritshin kapacitetet logistike apo kapacitetet e infrastrukturës ne i ftheshëm. Dhe strategjia ime edhe zonës ka qenë që të marrëm jo për një familje 2, 3, 5, po të marrëm nga një familje. Një antar për familje. Edhe të marrëm nga një fshat, baraz me fshatra tjera, që frymën e ushtrisë qendrore të Kosovës ta bartëm edhe në fshatra, ta bartëm te çdo familje. Logjistikën kryesore ne kemi pasur për qytetarëve. Edhe kur faktikisht i kishëm një numër të caktuar nga një fshat, ai fshat ishte imobilizuar në një mënyrë me komplet me ushtrisë qendrore të Kosovës. Në anën tjetër gjithashtu ne kemi si zonë e kemi pasur mbrojtjen territoriale, së mbrojtjen civile, ku një grup i oficerëve non-stop ka shkuar nëpër fshatra, nëpër bashkësi, ka bisedu me ta. Ju kemi të regu cilë është qëllimi unë. Ju kemi të regu se qka është ushtria, për qka po luftojmë, qka duhet ata me bo. Dhe ka qenë një farmyre mobilizume edhe komplet populata në atë zonë. Dhe kështu kemi filluar që nga paralel ngritja logistikës, po ngritja dhe shërbime mjekësore, shëndetësore, edhe ngritja njësiteve. Si oficer, kom pas shtirë. Ditën në duf këtë mirë merresha me stërvitjen e ushtarëve, deri në ora 1-2 pas natës të kenë takime me njerëz që ishin poshtë, dhe mos Lativ Gashi ka ardhur gati çdo natë për të marrë instruksione, për të biseduar për furnizime, për nevojat që kisha në prej poshtit, dhe pas taj me fjetë 3-4 orë dhe që u kontinuitet çdo ditë. Por ma vonë me kyqen e oficerve tjerë, në Rëdini Bishit, Idrin Shabonit, Tafil Abdiju, dhe oficerve tjerë, ka qenë shumë ma letë edhe një farë mënyrë edhe shkollës tonë për shkollimin e oficerve, dhe rezultate shumë të mira. Ashtu që shumë komandant, të cilës kam pas përvoj shkollim ushtarake, apo përvoj ushtarake, u bon komandant shumë zëtë. Më në them edhe strateg ushtarak që dishin të mendojnë në situatat të ndryshme. Kur ashtë puna të kyqja, po thone që kishtë një kyqja të jashtë zakonshme, atë kujtohet momenti, a ka qenë një ndihmë në aspektin se një rol të jashtë zakonshme në gjdo luft e lune dhe propaganda, media. Atë kujtohet ardhja kyqja Lirak Qelajt?
Mu më kujtohet, nuk e di datën sakt. Po vetëm, kë ka orë njerës si për këty, së dhe pastaj Liraki u nalë. Ka qenë pak befasi për shumë njerës. Në djali Prishtine, se erdhe atje dhe u nalë në Lapë. Po ai ka punu, ka qenë i dobeshëm në zyren për informim. Edhe ai ka punu, zyra për informim në zonë operative të Lapit, ka pas një rol jashtë zakonisht madhë. Propaganda në atë kohë ka luajt rolin e vetë. Ne nuk kemi bërë propagandë vetëm nëpërmes mjeteve të informimit, por kemi bërë propagandë edhe nëpërmes popullatës, që ushtria shqiptare e Kosovës ka armatim sofistikuar, ka armatim të madh me kalibre të mëdhej, ka armatim të ballshëm. Kemi dikon 7.000-8.000 ushtarë. Serb në atë kohë ka marrë përshtypjen që çdo pas çdo lisi shifet një ushtari i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dhe kanë marrë shumë herë kanë hezituar apo kanë menduar shumë mirë ata marrin në operacion apo jo. Dhe kjo ka qenë ajo arma më fuqishmja, them fillimisht e jona, propaganda. Dhe këtu kemi punuar jashtëzakonisht. Te çështja logjistikës, krahas ju e keni kriju logjistikën në formë të decentralizume. Cila ka qenë arsyeja që e keni bërë këtë, se zakonisht në disa zona ka qenë e centralizume logjistika? Mendimi jonë ka qenë që logjistika duhet të jetë e decentralizume, për arsye që nëse bjen një territor nën forcat serbe, atëherë në një mënyrë na kish katru edhe logjistika. Por çdo herë i kemi pas bazat e mshefta. Dikun mbi 10 baza në zonën operative të Llavit kemi pas depot 90, ku ne kemi grumbulluar artikujt ndryshëm ushqimor me qëndrëshmëri gjatë edhe them drejtën që çdo herë për 2 vjet e ashme ne kemi pas të siguruara artikujt ushqimor. Kjo ka qenë një strategji për arsye që them edhe një herë ka qenë bazat mshefta, shumë pak njerëz e kanë ditë, vetëm ata që kanë punuar drejt projekt me logjistikën, edhe më vonë ka dhënë rezultate shumë të mira, që çdo herë ne kemi pas mundësi edhe jemi kom të pozicion që jo vetëm ushtar tonë të furnizojmë ushqime, po të furnizojmë edhe qytetarët, ku jo kemi shpërnda miell edhe artikuj tjerë ushqimor, patate, konzerva të ndryshme, që ka qenë nevojë e kohës që mos ta lëm popullatën pa artikuj ushqimor. Për arsye që sërbët filluan me bllokuar rrugët, filluan me bllokuar edhe depot, me kontrollu ka po shkon ushqimi. Dhe kjo ka vështirësuar edhe qytetarët që kanë qenë mbrapa vijës të frontit të ushtrisë shqiptare të Kosovës që të një mungesën e ushqimit. Por çdo herë nisitë tona apo logjistika jo tema mirë, aty nuk ka dalë ndihmë dhe nuk e kanë një asnjëherë mungesën e ushqimit. General, në Qeshur keni kriju 2 brigadat e para në zonën e Lapit, Qeshur 9 të 8-ës. Në mesin e shumë vështërsive të jashtë zakonshme që keni balafaqun në atë kohë, a ka qenë problemi më i madh se keni pas dikun rreth 74 persona, njerëz të palevizshëm, njerëz që kanë pas nevojë për ndihmë? Kjo ka ndodhur më vonë. Kjo ka ndodhur më vonë, mirë, po ne brigadat e para kemi formuar në Qeshur 9 të 8-ës dhe kemi pas planin në letër, planin e trajnimit dhe planin e veprimit këtyne dy brigadeve. Gjithashtu kemi pas edhe zonën e përgjësis të këtyne dy brigadeve, se në cilën pjesë të zonës tonë ato janë përgjese, jo vetëm për të zhvilluar operacionet luftarake dhe për të mbrojt qytetarët, por gjithashtu edhe hap pas hapi me lejen e komandës, që të bojnë hapa për para në zgjerimin e teritorëve të lira. Vija e frontet që ne kemi pas, në atë kohë dhe them deri në shtator, ka qenë mbi 24 km. Dhe kjo tregon sa, edhe kjo vija e frontet, gjithë kësaj kohë ka qenë e përgatitur, kanë qenë me istikamet në dheje, me strehimore, dhe kjo ma vonë ka dhonë rezultate që sërbët me gjitha të bombardime, makinerin që kanë bërë, ne kemi pas humbje qaqë të vogla, sa për lufta ajo është minimale, shemë. Dhe me formimin e këtyre, me ordin e oficerve, në rëndë parë, me ordin e
e në Redeni Bishit dhe me orden e Idris Shabanit, që ata o vendasin si komandant e parë të dy brigadave, ne faktikisht bartëm përgjegjësin nga komanda, bartëm përgjegjësin të ata, që ata të fillojnë brenda brigada me batalionën e kompanit Togjet, fillojnë ngritjen e njësiteve, zgjerimin me njerëz, me logistikë, dhe dal nga dal edhe marrën përgjegjësive të tyre si komandant brigade në vijën e frontit. Do e baj një digresion, do rikthejem pak në Kroaci, në kohën e luftës, kur kene qenë në Kroaci, për ta kuptu qëllimin, poentën e pyetjes time për në Kosovë. Ju e dini se edhe në Kroaci, edhe në Bosni, edhe ushtria kroate, edhe ushtria bosnjake, edhe ushtria serbe, kanë bon ndalesa të njerëzve të vetë, të dezertorve, të atyre që kanë bashkëpunu me forcat, për shembull të kundërshtarit, të armikut, në atë rast, kanë qenë njerëz spiuje, ku ta diune. Kur jemi të lufta e Kosovës, për shembull, ka ndodhë një fenomen shumë i rëndë mbas luftës, se shtabi përgjithshëm i UÇK-s nuk doli publikisht me morë përgjithsinë, edhe me thonë që ne si shtab kemi ndalu njerëz edhe në Likovcë, edhe në Dugagjen, edhe në Berish, edhe në Lap, edhe në gjitha. Prej kanë të vështrimet të sotëm, atë duket ty që ka qenë një fenomen normal, gjdo ushtri që ketë qendrat ndalimit të njerëzve tjilë, keni posë në zonën e Lapit, edhe qësë po gudzohet një farëforme më folë publikisht për këtu, me thonë, po, na kemi ndalu filonin, sepse kemi mendu që ka qenë bashkëpunëtori serbëve. Në munges të institucioneve qendrore, shtetërore, në munges të pushtetit lokal në atë kohë, ushtria qendrore e Kosovës e ka pasë rolin kryesor. Faktikisht edhe politikë edhe ushtarak. Në gjithdo popull ka njerëz që janë kolaboracionista apo janë njerëz që kanë shërby anëmikut. Dhe një mënyrë e kanë pengu luftën, një mënyrë apo tjetërën. Shumë prej tyre, shembull, thash edhe njëherë, ma vonë që është reguar sakt, i kanë demontuar ato propaganda tona që kemi dhënë që ne kemi 7.000, 8.000 ushtarë, a në vërtetë kemi pas ndoshta 300-400. Dhe shumë prej tyre kanë demontuar edhe armatimin që ne kemi posëduar. Është munduar edhe të rekrutohen nëpërmes vullnetarëve në radhët të ushtrisë qendrore të Kosovës dhe të marrin informata më të sakta, që në lëvizje të tyre, gjoja se për i vizitojnë familjet, kanë rënë kontakt edhe me ta. Besa edhe kanë pasë shumë herë dhe tyra për me bëa atentate mrena për mrena stafit komanduës. E shumë që ka normal që në zonë operativë lagë ka pasë zonë dalimit. Ka pasë zonë dalimit, ne kemi thonë hapas edhe në gjukimin e prorëve të zonës o për grupit Lapi që rëganë qëvit. Por asë një herë, ata nuk jenë maltretuar. Ne jemi minu që ata jemi mundu që ti edukojmë. Që të regojmë që ushtria qendrore e Kosovës si që është full, fillimisht në për shumë kafene, restorana, shumë qarqet, njerëzve që janë do bandita, janë do njerëz pashpi që po dhe me bo diqka. Jemi mundu me të regu edhe me i pru para njësitëve, me thonë që kjo është ushtria e. Unë ka marrë për Kroacisë, kjo ka arpit të tërkujna, e ka arpit të tërvendit. Edhe të gjithë një qëlimi jo në është të formojmë ushtrinë, të luftojmë armikun, të shqirojmë Kosovën, që kanë shqirojmë edhe Slovenia, edhe Kroacia, edhe Bosna, edhe na të bëjmë shtetin tonë. Edhe jemi mundu që ti edukojmë, me një fjallë. Tjo të regojnë që një rrugë gabume. Uj, ec, zalim betet. General, për atë arsye, ju kemi thonë që ju do të mbetni këto. E ke thonë në dishka shumë fenomenale, jemi mundu të edukojmë. Edhe qia Amerikane i edukanë kundërshtarët e vetë, i ke po në qëfarë forme, edhe ushtria Gjermane, edhe suedezët me të kopë mërana, me të futë në quzë, edhe ata i edukojnë, dhe me thonë, me dajake, me gjitha. Por problemi ashtë, pytja ime ishte kjo, a do ishte ma mirë se, de facto, është vetëm e prortë tu, vetëm zona Lapit, kanë dollë dhe kanë thonë, ne e morrim përgjithsinë.
Çdo gjë që ka ndodhur brenda zonës së Llapit, na e morën përgjegjësinë. Komandonti i zonës ka dalë publikisht. Po. Edhe ka thonë, edhe ajo çmohet jashtëzakonisht. Unë kam admiruar shumë atë. Absolutisht e ka marrë përsipër që çdo gjë që është bërë me vendimin tim, ashtu ka përcitoj. Dhe unë them, nuk mund ta them që nuk ka pas. Ka pas zonën dalimit. Shumë e vërtet për arsye që na kanë dëmtuar shumë. Shumë na kanë dëmtuar në shumë veprime të tyre. Se besoj që ishte parandalu kjo gjueti e shtrigave që e ka bën Serbia, zbashku me administratën e UNMIK-ut në Kosovë, që 12 vite i kanë marrë, i kanë maltretu ushtarët e shkrejt të UÇK-s, me rrate, lëshate, fyjate, poshtrate, arrestokte, kështu që ma mirë ka qenë me i marrë komandant e zona, për shemull me marrë Shkrebujen, Rimin, Samil Ushtakun, gjithë me i marrë, me i futë mrena në burg, edhe me u marrë me hetuesin, që se ka posë shkeljet regullave të luftës, me i denu komandantat, po jo me i pushtru, besoj që ka qenë ma e ranit. Unë, po përgjishtë pak më ndryshë, po them edhe njerë po këthena që ne kemi dokumentet e gjalla, që gjatë planit trajnimit, të shtarëve tonë, ne e kemi pas si tem edhe ligjet e luftës. Veç më duket veç pse keni trajtu që shto mirë, këta kanë morë pak forës, tash po folin, jo që shokon, po që shokon, adhe? Nuk e di. A? Si keni eduku me dajak, po i keni eduku kështu pak me guj. Pa ne e mënu, për thëmë edhe na ti edukujem, ti mësojmë, ti kazujem që kjo është forma e veprimit, jo ajo që kanë vepruar. Thuhet në psikologji që njeriu fëmijëve edukohet deri në moshën 6 vjet, 7 vjet. Kështu që ata janë kokë gjatë pjekun me edukim. Po ndoshta janë kon ata shantazhuar, ndoshta janë kon të them, ndoshta. Ndoshta janë kon edhe të kurzuar në një farë mënyrë, ndoshta fillimisht i kanë bëthe veprime, po pastaj këta i kanë rrobë pishman pastaj. Nuk e di, ndoshta dikush po, ndoshta dikush jo, po si të qoftë, aty i mbetet organeve tjera që njerën me të qështje. Kalojmë të koha e bombardimeve. Ka qenë koha ma e vështirë, ka qenë një kohë kur zona Llapit, ushtarët, keni mbetë pa ushqime, populata civile, gjithashtu keni mbetë pa armatim. A mundesh me e përshkru pak këtë fazë? Që ka ndodhe gjatë kohës të bombardime? Gjatë kohës të bombardime, fillimisht ka ndodhe shumë gjëra që është duftë në shpejtësi, të përnohet jo me regla ushtarake shumë herë. Filluan besa edhe sërbët me pasë ofanziva shumë më thoshpëra. Një prej atyre janë sulmuar dy baza, komanda jeme edhe komanda logistikës, ku kemi veprue, janë sulmu me dy aeroplanë në shtarak, që ma vonë kemë dëgju që janë rëzun nga forcët e NATO-s. Problemi... Më falë, këta aeroplanë ma di kanë ardhë për mes Bosnjës, kur kanë bombardute, jo? Nuk di për ka kanë ardhë, por ne kanë qëtruar shumë oltë. I kanë kryo dy bombardime, dhe pastaj kanë dëgju që janë rëzun të dëtë. Mirë po... E kam ledzu në djenë një raport të shtarak të NATO-s bashkë, që bajke fjallë për këtë. Po, e dyta, problemi ka qenë që ne në atë kohë e kishëm spitalin në shtarak. Kishëm një ekip mjekve jashtëzakonisht mirë, që ishte në kryu me Riza Binishin, në dirin, ku është marrë me operimin e jo vetëm ushtarëve, po edhe civilve që kishën në përkujdesin tonë. Pastaj, logistika ishte... Ka qenë edhe doktor Alizatrici. Alizatrici fillim ka qenë, kur e kemë bërë planin për mobilizimin e mjekve. Dhe Zatrici dhe Binishe kanë lujtë rolin kryesor në listën, apo në planin e ardhjes të mjekve për dhonë kujtestarin zonë në operative të Llapit. Dhe mund të them që ne shëndetsin në krye me Skender Moratin, e kemi pasë shkëllqyshme, mirë të organizume, gjdo ushtarë ka qenë një mënyrë, ka pasë moral, se e ka ditë që nëse ndodhë dhe qka, a i mund të operohet. Ta them një rast shumë interesant. Vjen një ushtarë prej Suedisë, prej shtetën Skandinave, dhe shkon si ushtarë i regullt, hinë vitë frontit edhe a i plagoset. Plagoset edhe i shput, ja shput bubregun e djathë.
Bobregu i majtë si ka punu kur prej që ka lindë. Po kur futet në operacion, 7 minut që këta mjekët e bojnë operacion, e fillam e punu Bobregu që si ka punu kur. Vetëm një rast. Ka pos blokim dveshkës prej fillimit. Po, blokim dveshkës prej fillimit. Edhe shumë ka qenë interesant. Mi po, në përgjithësi po thëmë, mjekësia të na ka qenë nivel shumë të lartë. Edhe në atë kohë, ndodhe që duhet lëvizje spitali ushtarak. Për shkak që filluan njësitet serve filluan të kjenë ofanziv shumë atashpër, njëve në vëzullu municionet, vendosëm si komandë e zonës që të futëm gjithar matimin e ranë, të kalibra të ranë, të futëm në dhej për arsye që u hargju edhe prejevat, u hargju municioni. Dhe ne faktikisht mbetëm me disa armë vogle antitank edhe mbetëm me pushk dhe disa snajper. Dhe në këtë mënyrë vendosën që duhet bëhet, ne e quajtëm operacioni i shpëtimit plagosëve. 74 njerëz, besoni asë njën nuk ka qenë 90 kg. Është dashë që të marruhen ato leset të improvizuara me batania që i kishëm, dhe ushtarë të unë të bartin prej një pozicioni, pozicionet tjetër. Disa për tyre me këmbë të shkputura prej bombardimeve, disa të plagosu në ranë, por me një fjallë të palëveshëm. Dhe ushtarë të unë kanë bartur që nga ora 5 e mbrëmjes e deri në ora 8 mëngjesit. Më të them, lirisht unë personalisht i kom pa ku krahu i tyre ka qenë i përgjakur për arsye që është dashtë që operacioni për shpëtime plagosurve të kryhet me sukses. Vetëm një qast të them, ka qenë shumë i ndihshëm kur një i plagosur u afrova dhe më tha që komandant, dy bomba i dojmë se cilët i kemë në gjepë. Thash, për shka për e nevojtët kjo? Tha, pa ne nuk dëshurim me ra në duar të armikot gjallë. Thash, jo, para ushtari fundit. Po edhe une, jo, nuk kine me ra. Ashtu që jeni të sigurt që nuk ka shansë teorike që ju të bini të gjallë në duar të forësat armikot. Dhe kjo ka ndodhë që i bartëm atje. Që ka ndodhë pas 10 ditë luftime, në pjesën përëndimore, lufta u shvendosë në pjesën lindore. Dhe prapë prej 20, në përmes fshatrave, prapë i bartëm popovë në pjesën përëndimore. Dhe me thonë, edhe një rrugëtim, por krejt lëvizja e tyre ka qenë në vendet dhe në kanalet ku forcat sërbe kanë qenë të pakta, ose s'kanë mujtë me dëpërtu atje. Qa do thëtë e këta e në lëviz të në kohën në tre mujtë e fundit, gjatë luftës e bombardimeve, vetën se vetën për t'i jetë sigur dhe për t'i shpirtuar ata. Pas ta i filloj zvoglimi ushimit dhe i medikamente e barnëve. Rasin e fundit që mjekton e kanë lidh gips një thyrje të kamës, e kanë lidh me gips që marojnë ndërtimtari. Dhe me thonë që u hargjuan gjitha mundësit për furnizim. Dhe më thonë me beton, që e të malterisatim. Faktikisht me beton. Pastaj ushimi. Rezervat e ushimit erdhen, themashtu, erdhen gatit e zero, ja? Dhe ishte shumë vështirë për të furnizuar ushtarë të unë. Mirë po, edhe civilt ishte një vështërsi jashtëzakonisht të madhe. Unë më kujtohet shumë mirë 7 ditë, unë personalisht ku më humur bëk pa kryp dhe pa kfasatës. Ajo është sikur me hangër, një copë. Livore drunit. Livore drunit. Absolutisht shumë vështirë. Mirë po ma vonë, me njësi speciale tona kanë depërtuën bazat e armiku dhe kanë marë kryp dhe kvasac, mjëllë kishën rezerva dhe pas taj filloj prapë me pas një ushim normal, si që është për gjithë njerëzit. U zvëgluë municioni, u zvëgluë hapsira e operimit ushtarak. Dhe erdhën situata që një kompani u urnua që të mirët me plagosërët. Edhe për bartje, por edhe për sigurimin e tyre. Kurse ne si... Dhe që e ndryshu të strategjin e luftës. Ne si komandë e zonës
në takimin me gjithë komandantët vendosën që ta ndryshojmë strategjinë e luftës. Ti shpërndojmë brigadat në ekipe vogla, në varsit për operacioneve, 7, 10, 5, dikun, dikun në grupe 3 veta, edhe ti se cili grup njëherë në 24 orë t'ju raportën si gjirët komanduës për planet dhe veprimet apo operacion që ata të të bëjmë. Dhe e dha rezultate jashtëzakonisht moja, për arsye që ne i futëm grupet prapa shpinës të armikut, filluim e sulmuën gjdo vend. Që nga qytetet, se atëherë nuk ishte mu problem për më sulmu, se qytetet të shprazen me popullat dhe nuk ishte rrezik për ta. Dhe ne filluim të sulmuën gjdo vend. Dhe humbjet më të mëdha që armiku i ka psu, përveç ofanzivat të mëdha që ka qenë ofanziva la pashtisit dhe ka qenë i kanë psu pikrisht në fund luftës me operacionet tona diverzante, të mështu, që ne i sulmëshin gjdo pozicion, po edhe natën e për baza tyre. Dhe kjo dha një efekt shumë mirë, mirë po, falë zotit, falë ushtrisë qimtarë të Kosovës në rëndë parë, falë edhe NATO-s, që ushtria qimtarë të Kosovës e levizin një mekanizm botnor. Ne edhe në fund të nërshkuë marveshja e komanoz dhe lufta përfundoj. Tuk e analizu luftën e Kosovës me luftën e Bosnës, sidomos me luftën e Bosnës, për edhe të Kroacisë, ushtëria qindëtarë e Kosovës, duke morë parasysh që ka pas një anëmik me qindra herë, ma të fuqishëm, në armatën pajisje, ne e kemi godit gjdo herë anëmikun fuqishëm ushtërakisht, i kemi shkaktuar dëme gjdo herë njerëz dhe teknikë, dhe në fund, të marë parasysh se sa një njëri me humbo shumë, mirë për të marë parasysh të dy lufta që si përmena, ne unë mendoj që në luftat e ishë Kosovës, Kosova ka shpëtuar shumë më mirë se Bosna, Shamë dhe Kroacia në humbjen e njerëzve. Sot, kur folëm, dhe me thonë, 13 vite në basë kësoj luftet, dikuj mund të duket histori shumë e lejtë, janë disa detajet luftet, si ju po i përshkruni, për shemëll, detaj që 7 ditë me angër njeri vetëm bukë të thotë, ose une po e përmen një detaj, kam pa ushtarë që në kohën kur jënë vra ushtarë të serbë, reagimi pari disa ushtarëve të qëkësë, a di cili ka qenë general, morja qërapve edhe e qizmev të ushtarëve serbë. Dhe me thonë, ka posë ushtarë që si ka ndru qërapë ndoshta 2-3 mujë. Ka qenë një problem shumë i madhë që për dekan duket, për ata që kanë pish Livovicit kështu në për kafe duket barcolet kjo punë. Unë them, lirisht, ka dhe dëshmitar tjerë. Në zonën tonë, një ushtarë nuk ka posë drejten që në mëngjes del pa rrugë. Higiene kemi mundu të mbajmë, për arsye që higiena ka një rol shumë transit shëndetin e njeriut, jemi mundu që ta mbajmë në atë nivelin që në atë kohë dhe në kushtet tila është duhë më majtë. Ka pas edhe raste që njerëzit me 24 orë, përshka kluftinja kanë qëndruhe, nuj një stikomet derin mesin gjëstrupit, tema shto. Dhe ka pas rastet të ndryshme. Por, unë deshta të cekë edhe një moment shumë të raunë në qitë kohën e bombardimeve. Kur ne si komandë morëm vendim që qytetarët mos sënë të brojmë. U grumbullu në një vend në ngrykën e Majasit, me një numër shumë të mëj. Ne si nga kishëm informacione që Sërbë ka me fillu një ofanzivë me bombardime. Dhe ku gjdo vend ku kishte ra një granatë e tyre, kishte shkaktuar me dhjetra viktima. Dhe ne vendosëm që të ndojmë mashkujt, që nga 15 deri në 70 vjeç, të ndojmë nga kolona, nga familjet e tyre, kurse pjesën tjetër ta drejtojnë drejtim Prishtinës. Ju dha mullëzimet, që mos më shkput kolona, edhe ata të nisen ku janë nisë dhe qytetarë tjerë, të morë parasysh që ata nuk prekën fëmijë në gra, dhe në pleqë shumë të moshuar. Kurse pjesën tjetër dikon rrët mbi 2.000 pjesarë civil, ne i murëm në mbrojtje. Edhe mbrojtje fizike, edhe mbrojtje shëndetësore, edhe mbrojtje edhe furnizim ushqim. Kjo ka qenë, të i pa, unë personalisht kam qenë prezent atë, ishte një ditë shumë nxehtë, të i pa të qajtë, nona të ullon djallin, gruja të ullon burin, fëmija të ullon babën,
tu bo, tu halashtis me zveti. Ajo ka qenë një moment shumë i prekshëm. Ka qenë një moment shumë i prekshëm edhe shumë emocional, që ata po doan, ndoshta po mendojnë që kur zë ta shohin. Edhe ne jemi dofi familjes, po jo në qatë mënyrë. Ajo ka qenë një moment shumë i prekshëm për, për mua dhe për gjithë ushtarë dhe oficerë të zonës time. Mirë po ma në fund ajo të regoj rezultate, që të regoj që veprimi i jo në ka qenë i drejtë, për arsye që i shpëtuam, se po t'i këshu në shuë edhe moshkujt, ata i këshim pushkatu, si që i kanë pushkatu edhe në shumë, shumë vende, shumë masakra tjera që i kanë bënë për Kosovë. Po kalujmë, dhe më thonë, unë nënshkru marveshja Kumanovës, synën forcat e NATO-s në Kosovë, edhe ndodhi procesi i transformimit të UÇK-s në të MK që ju keni qenë pjesë e krejt këti procesi. Para se ta drejtoj pyetjen, du të citoj ish presidentin e Shqipërisë Recep Mejdani, që thot në një bisedë me mua se sikur faktori politik i Kosovës të ishte i unifikum fillim mbas lufte, proceset e këtyre transformimeve kishin me qenë ma pak të dhimshme, sepse faktori ndërkombëtar s'dike me kanë të bisedoj. Një pjesë, dhe më thonë, kreju i LDK-s nuk e mbështeti qeverinë e përkohshme të asoj kohë në kry me kryeministrin aktual Hashim Thaçi, edhe kështu që e vetmja qeveri, e vetmja derë me trokit ngeli unë miku, që filloj pastaj me eksperimentet e të mërshme kunder UÇK-s, kunder Kosovës, plani për rikthimin e Kosovës, përsëri nën tutelën e Serbisë, se kjo ka qenë strategjia unë mikut, po jo shumë njerëz guxojnë ta pranojnë këtë. Sa ka qenë i dhimbshëm procesi i transformimit, kur dihet që ju ishi mishru me atë uniformë të kolegë të ushtarët? Po, me marveshën që është arritë, në atë kohë kryeministri tani shumë Hashim Thaçi, Agim Çiku, si shef i shtabit përgjithshëm të UÇK-s, Bernard Kushner, General Jackson. Erdhë në përfundim që ushtria shqiptare të Kosovës duhet të transformohet në trupa mbrojtëse të Kosovës. Një mënyrë ishte e dhëmshme, se ne të gjithë kemi menduar që pas UÇK-s Kosovës të ketë një ushtri të vetëm, por ata është luftuar për shtet, liri, edhe normal që çdo shtet botë që ka ushtrin do ta ketë edhe Kosova. Por në anën tjetër, prap ishte një satisfakcion për arsye që po mbetën një uniformë. Edhe që e kishëm rolin civil, misionin civil. Ne ishëm shumë bindur që do të ndodhe një transformim të armën. Edhe të më këja do të tecë drejt ushtrisë. Në atë kohën isha dhe mora detyrën e shefit logistikës në departamentin, në shtovin përgjithshëm të MK-s. Dhe detyra ime ka qenë që të punojmë në grumbullimin e armëve, në regjistrimin e tyre, dhe një mënyrë në dorëzimin faktikisht në mbikëqyrjen e KFOR-it, e cila detyruan të një vend të sigurt, dhe ne do t'i nalëshëm vetëm atë pjesën që ishte për sigurimin, për rrujtjen e kazermave. Me një fjalë, ka qenë një transformim i dhëmshëm, absolutisht po, se luftosh gati 2 vite me një uniform, erdhë liria, dhe tash të kalosh një mision civil nuk ka qenë lehtë. Mirë për hir proceseve, për hir të marrëveshjes që ne bëjmë, ne të gjithë e kemi pranuar si punë të kryer dhe kemi përvjel dhurë, kemi qas reformave apo ngritjes profesionale të të mëkës në atë kohë, dhe gjatë gjithë kohës sa është zhvilluar të mëkëja, ne kemi bërë trajnime, shumë herë trajnime ushtarake. Dhe kjo ka rezultuar që sot na kemi një FSK që është shumë profesionale, sepse 1400 njerëz në FSK, të cilët janë aktuale shërbejnë, janë pjesë, kanë qenë pjesëtarë të UÇK-s dhe pjesëtarë të MK-s. Dhe ata kanë bërë provojën luftarake, e kanë bërë gjithë ato provojat e të MK-s, dhe sot mund të them lirisht që ne jemi një organizatë e cila është shumë profesionale dhe shumë afër standardeve të ushtrive moderne. Me qënë se jemi në fund të emisionit, dëshiroj të baj një pytje të para fundit. FSK-ja gjatë këtyre ditëve ka mojtë disa
manovra ushtaroke ose ushtrime, ju i quenin terminologjinë e juaj ushtrime, e shifet se vërtet është kriju një trup me standarde shumë të larta, kriteret që i keni për pranim janë kriteret shumë të repta, me standarde të NATO-s. Ju duke qenë në kreun e kësaj force, jeni vërtet i kënaqur me atë që keni arritë me forcën e sigurisë të Kosovës? Ne, unë jemi kënaqur, por jo gjithmonë që është arritë maksimumi. Një komandant nuk duhet jetë gjithmonë i kënaqur me ato që ka arritë. Gjithmonë duhet ketë pretendime shumë më të mëdha, si në fushën e trajnimit, si në fushën e pajisjes me pajisje ndryshme armatem, si në fushën e infrastrukturës, si në fushën e edukimit dhe trajnimit. Ne kemi filluar rishikimin e strategjisë të Forcës së Sigurisë të Kosovës. Edhe zyrtarisht. Deri në fund vitit, ne si Forcë e Sigurisë Kosovës, me ekspert që kemi, dhe ta propozojmë një struktur e cila në vitin 2013, FSK-ja nuk ka më kufizime nga plani atisarit. Dhe pas hjekjes ty në kufizimeve, Kosova duhet ta ketë një organizatë ushtarake, e cila duhet jetë profesionale, duhet jetë multietnike, duhet jetë vullnetare, e cila do të jetë e gatshme që të mbrojë sovranitetin dhe integritetin e vendit, të kryejë të gjitha detyrat që dalin nga institucionet qendrore dhe të jenë e gatshme që të merë pjesë në operacione paqëruese në përbotë. Ne jemi të punuar shumë ngushtë me NATO-n, jemi të punuar shumë ngushtë me KFOR-in Kosovë, jemi të punuar shumë ngushtë me shtetet mike që na kanë ofruar shumë shkollime, shumë trajnime rend por me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me Turqinë, e cila na ka për herë të parë një njësit i FSK-s, si njësit i tërë ka shku jashtë vendit në përgatitje për operacione paqëruese dhe ka kryer me sukses, dhe trajnime të tjera. Me një fjalë, ne jemi tash në fazën e përgatitjes apo ngritjes të profesionalizmit, ngritjes të logjistikës apo të modernizimit të pajisjeve, por në anën tjetër gjithashtu jemi duke ecur në reformimin apo në përgatitjen e një strukture që nuk do të jetë pak më ndryshe që është FSK-ja. Me folë realisht, në bazë të informacioneve që i keni si komandant i FSK-s, ky alarm që u dha në qarqet e Brukselit, NATO, u dha një farë alarmi rreth këtyre ushtrimeve të fundit të Forcës së Sigurisë të Kosovës. A ka ardhur dhe si rezultat se gati më mirë e vlerëson Serbia Forcën e Sigurisë të Kosovës, se ja den vlerën, se disa qarqet tona të brendshme, a i ke po disa kolegë të minë nga njëherë në media, kanë bo hajgare, kanë thonë që këta janë këtu në trupa mbrojtëse për zjarë fiksa, i ke dëgju se si folin disa karkaleca. Fillimisht ushtrimi fushor që Shqipëria Mirë që është realizuar në javën e fundit, prillit, ka qenë planifikuar shumë muj ma për para. Mirë, veç... Vetëm po vjen përgjegjen e ju, po më dhejmë pyetjen e ju, edhe nuk kemi di që do të banë zgjedhjet serbe në këtë kohë, apo do të jetë situata e tensionuar në veri, ku të adjone. Ne jemi të përruar në bazë misionit tonë. FSK-ja është duke kryer punën e vetë, po diçka du me të thëni që. Nuk ka, ne në rendë parë jemi për qytetarë të Kosovës. Nuk ka katastrofë naturale në botë që kryet pa ushtrinë. Ushtria është aja që gjdo ere e ka rolin edhe ka rëndësinë e vetë në gjdo operacion. Edhe ne si organizatë ushtarake përgatitemi që nëse i kanoset Kosovës, qytetarit Kosovës, do një rrezik. E morëm shembull Restelicën, ku FSK-ja kryeti një operacion jashtëzakonisht suksesshëm, humanitar, shpëtoi një jetë pas shumë orëve që ajo vajzë qëndroi. Dhe ne përgatitëm edhe prat. Edhe në Amerikë ushtria dërgohet në rastet të orkanëve të faktikisht. Po marrëm tsunamin, e marrëm tsunamin në Japoni, e marrëm në Haiti, e marrëm në Amerikë. Ushtria ka pasur rolin kyç çdo herë. Dhe pa ushtri nuk menaxhon këtu. Po ne nëse qytetarët i vyen me shkumë shkymë në zjarr në shkymë atë. Sigurisht. Po në rend parë ne përgatitëm një organizatë, përgatitëm ushtarë që të jenë të gatshëm të veprojnë për çfarë do situatë që edhe çfarë do sfide që ne do sfidohen të armën. Edhe të përkrojë misionën qëndërorë, është detyre jonë, a misionë jonë.
dhe që në pytja general së më përgjigje, a e keni tramë Sërbin, a nuk e keni tramë? Jo, na vetëm e kryen detyra tona. Po, e kryen detyra tona... Edhe... Vesh Beogradi u alarmu, edhe Beogradi e ka alarmu dhe qandrën e Bruxellit. Po ata kanë drejt me alarmu, kanë drejt me mendu ata mendimet e tyre, ne jenë të po punën tonë, ne jemi unë si komandant. Kërë ka marrë në postën e komandantë, i këmë ndërgu letër të gjithë shefave të shtave të rajonit. Edhe i këmë ofru që ta ngritëm bashkëpunimin, të mund ka vizitu shefi shtave të Shqipërisë, shefi shtave të Kroacisë, me dy korrik më vizitën shefi shtave të Maqedonisë. Unë presë shumë shpejt një përgjithë që shkënë Malzi ta vizitoj ushtrinë Malazese. Në tarmen, pse jo, edhe Serbia nëse e dëshiron që të ketë një fëqinësi të mirë, na jemi gjithmonë të hapur për bashkëpunim. Por duke mbrojt interesat, duke mbrojt sovranitetin, integritetin e shtetit Kosovës. Me ushtarët tu që kam fol me disa kështu privatisht, të gjithë kanë një respekt jashtëzakonshëm e krejt, po e kanë vetëm një vërejtje. Thojnë të mëse këshumë pas komandantin njeri që vjen nga njësitet elite edhe po na mytë, po na lodhë shumë me ushtrime. Është të vërtet që kërkon shumë prej ushtarve? Unë, absolutisht po. Absolutisht shumë. Se me më pas mu komandantun 5 minuta kështë ato ulladhen. Ushtari duhet jetë fizikisht i pregaditun, duhet jetë mentalisht i pregaditun, duhet jetë profesionalisht i pregaditun. Ne vetëm, sa për t'ja vërtetuar këtë, ke marrë pjesë vitin kaluar në një marsh tradicional të NATO-s në Holland. Pas 20 vite, hera e parë që një njësit e ka përfundua komplet misionin si ekip, edhe kemi në zonë vene e parë. Ai marsh është gjithë ditë ka 20 km ecin me pajisin në shpinë, dhe FSK-ja ka tërguar që është shumë profesionale. Onë si prioritet, thash, fillim e kam ngritja profesionale, për në të hynë edhe ngritja fizike pjestarët FSK-s. Falemderit, general, thash, banë në bjetë që atë në formë, se arsyja ke vendosë me na dhuru një uniformë FSK-s, nështë apëse më keni që ke thonë s'ku më gudzu me vesh uniformë të që kësë, ke thonë, po cila është? Jo, unë pasi që Forca Sigurisë Kosovës ka një respekt edhe në popullat, jashtë dhe në shlarë, po edhe juve si medium, si televizion nacional, unë ju falenderoj shumë për gjitha përkrahet që jeni të edhe në Forca Sigurisë Kosovës, gjitha për cilët që jenë duke në bërë, gjitha trenimet, ushtrimet, dhe si shenë respekti, unë nëse më lejoni, ja kështë adhonë një uniformë, që ta mbani këto në studimin juve dhe ta keni një farmyre dhe fesikën këtë mbrenda juve. Falemderit, shumë gumeral, shumë falemderit. Edhe më dëruj me respektën, me dashurit shumë të më. Falemderit. Shumë falemderit. Suksese dhe ma të tjeshme juve edhe krejtë Forcës Sigurisë të Kosovës, do është zote që vitin arshëm 2013 do e festojmë bashkarisht krimin e një ushtrije me standartet NATO-s, që veqinë e natë rrugë. Falënderit shumë në vetëm i sigurit gjithë qytetarët e Kosovës, që Forcës Sigurisë të Kosovës është shërbën të tyre. Qëfar do që ndodhë? Forcës Sigurisë të Kosovës do t'jenë pranë tyre për t'jë ndihmuar. Jemi profesional, jemi të trajnuar, jemi të pajisur mirë, ashtu që në një fjallë e frenë rratë. Falënderit shumë, shumë falënderit, general. Të ndëruar teleshikus, këtu po e përfundojmë emisionin Parrotlla, që kishim bisedë ekskluzive, generalin Kadri Kastrati, i cili na foli për Forcën e Sigurisë të Kosovës dhe me shpresë vitin arshëm do të kemi një ushtrim me standarte të NATO-s, ushtrinë e ardhshme të Kosovës. Deri të martën e ardhshme, shqiptarë kudo që jeni, natën e mirë, sidomos ju të dashur dhe të nderuar mergimtar, që na përcjellni përmes valve të radio-televizionit Kosovës, që përmes këtyre valve të paktën ja vësillim një pjesë të Kosovës dhe të asaj që ndodh rreth Kosovës. Falënderit, natën e mirë.